Emocionet e përzira e shoqërojnë çdo vizitë e tij. Sa herë që vjen këtu, sidomos në përvjetorin e vdekjes së presidentit historik të Kosovës, Dr. Ibrahim Ruguva, ka në mendje shumë gjëra. Dashuria jeme ka lind për herë të parë kur e kam pa në revistën Kosovarja, në fotografi, edhe prej atëherit e sot qatë dashni e kam. Për ditën kur ka vdek Ibrahim Ruguva, dy herë jam shku në ambulant ku morën ndihmë. Prej, do me thonë, prej dhimbjes asis, qa që s'kom ditë ma shka me bo. Po ne mi konë duke nejtu në zbashku tre vlaznit, edhe tani u mundojsh me se cili me dhonë atë fjallën e vetë, kush po folë ma mirë për to, kush që shokon, shka që shashtë, qysh erë dhere të vdekja, shka u bo, edhe atëhere u smuna, apo qysh me thonën, se ve tina edhe mu dëtërova me shku në spital, edhe komorën tri infuzioni, komorën gjatë ditës, gjatë përshka këtë shtypjes, tensionit në altë. 67 vjeqari nga vitia të regon se Ruguven gjithmon e kishte idhull. O ishe edhe të rrush që mas me bon vesh në konë këtë gjallë. Ska po të gjallë që i kësha dhonë edhe jetën. Si pas Rahmanit, Kosova e ndjen mungesën e madhe të një presidenti si që ishte Ruguva. Ndërsa, thot që politikanët e sotëm nuk krasuhen me të. Sot i mungon, jo Kosovës, po i mungon, thuhe se gjithë Balkonit, zvjen asë një, safrohet asë një të kjo. Mjerë për këta shka e në të bom. Ruhan Rahmani mërzitet edhe për faktin se asë njëherë nuk ishte pasur rasin të takon të Ruguven.